Dita nis me vranësira dhe kthjellime. Meteorologët parashikojnë surpriza të motit. Sipas Meteoalp, dita do nis me kthjellime të parkta deri në mesditë, ku më të dukshme paraqiten në zonat lindore dhe juglindore duke rrezikuar shira të dobët, por pasdita dhe mbrëmja sjellin përmirësim të dukshëm të kushteve atmosferike, duke bërë që moti kthjellët të jetë dominant në vend. Temperaturat e ajrit ulen në mëngjes dhe mesditë duke luhatur vlerat ekstremale ditore nga 10 në 27 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 40 km në orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në det dallgëzimin deri 4 ballë. Rajoni dhe Europa. Pjesa më e madhe e Europës do të përfshihet nga masa ajrore të qëndrueshme, të cilat do të ndikojnë mot të kthjellët dhe rritje të ndjeshme të temperaturave, ndërsa vranësira dhe rreshje shiu do të ketë qendra dhe verilindja e Europës.